në Vision Plus. Çdo të diel, ora 21. Përshëndetje fëmijë, unë jam Pepa dhe ju ftoj të gjithë ju miqtë e mi të kaloni pushimet me mua dhe shokët e mi këtu në Tring. Ben 10 ju përshëndet nga Tring Tring. Elefanti Apu ju përshëndet nga Kanali Kids. Pokemon në Boomerang dhe Teen Titans në Cartoon Network duan të tregojnë historitë e tyre. Yu-Gi-Oh! Dhe Vajza e Oqeanës do të jenë me ju çdo ditë. Së bashku me Mustin, lepurushet e dritës, Nunin dhe rumbullakët. Do të mësoni shumë lojra të bukura dhe kuriozitete gjatë aventurave të miqve tanë lozënjar, të cilët edhe kur shkojnë në rrugë të gabuar, gjithmonë nxjerrin mësimin e duhur. Mikja ime e dashur Masha me Ariun do të jenë në të dyja kanalet Tring Tring dhe Kids çdo ditë. Ne jemi miqtë tuaj dhe pushimet do t'i bëjmë bashkë me ju. Nga ekrani Tringut, ne do të sjellim shumë ngjarje, aventura, heronj, udhëtime e histori pafund. Hey fëmijë, Tring nuk shkon me pushime. Ejani në Tring. Kjo verë do të jetë shumë e bukur. Ja ku jemi sërish së bashku të nderuar teleshikues, do t'ju njoh me titujt kryesor të gazetave për ditën e sotme e SHTUNE 22 korrik. Do të fillojmë menjëherë me panoramën me titull kryesor: Zbardhet vendimi, rritet çmimi i ujit për familjet dhe bizneset. Zbardhet projekt vendimi i bashkisë, rritet me 20 lekë për metër kub çmimi i ujit dhe dyfishohet tarifa fikse mujore për familjet, tabela për bizneset. Dënimi të dashurit fut në krizë motrat Vjollca, fotot e Olta Bokës me djalin e deputetit në plazh. Tmerr në det, skafi vret 15 vjeçaren ruse, një sloven mbytet në plazhin e Golemit. Presidenti në ikje, Nishani bën bilancin, krenar, nuk u tërhoqën para asnjë sulmi. Reagon opozita, alarmi për azilin, plani francez, kontroll që në Shqipëri. Patozi, bojkotojeni, sot zgjedhjet në PD, ku do votojnë Basha, Berisha dhe Selami. Dëshmia e të dënuarit si më qelluan me snajper brenda burgut. Shqipëria dhe Kosova në kërkim të një të ardhme jetë të përbashkët. Çdo i ri duhet të jetë me Bashën. Ishin këto titujt kryesor të panoramës për ditën e sotme. Do të vijojmë me titujt kryesor të shekullit. Le Figaro, shqiptarët kampion për azilant në Francë. Alarmi, llogaritën mbi 15.000 azil kërkues, si e fsheu qeveria skandalin dhe rreziku i kthimit të vizave me BE-n. Ministri francez i jep ultimatum Ramës pas 3 muajsh vizitë zyrtare në Tiranë. Ja si jetojnë nëpër çadra emigrantët. Ksamil, një 15 vjeçare gjendet e pajet në det në vendin e quajtur Treishujt. Motori ujit godet për vdekje turisten minorene ruse, ndërsa në Durrës një turist nga Slovakia mbytet në det. Bashkëshortja deklaron se 66 vjeçari ishte i pirë. Intervista Dembacaj pas skenën jeta e mërzitshme, Topallin do ta imitoj sërish. Sadik Premtja, pas vrasjes së Qemal Stafës, fashistët më rrethuan shtëpinë. Moderatoria, ofertat e sezonit, a do të ndroj televizion Marina Vjollca? Qeverisja e Trump, 4.000 vende pune në teknologji. Pse largohem krye lart nga presidenca? Gabimi gabimit me zgjedhjet. Kreu i PD-s sot votimi, Patozi dhe Mustafa e apelojnë për bojkot. Tërmeti godet Greqinë dhe Turqinë, 2 të vdekur dhe 120 të plagosur. Ishin këto titujt kryesor të shekullit për ditën e sotme. Do të vijojmë me gazetën shqiptare. Punë në administrat, janë 1343 vendet e lira, procedurat, dokumentet dhe afatet që duhet plotësoni për të përfshirë në shtet. DAP shpjegon avantazhet për kandidatët e rinj, lista me të gjitha institucionet shtetërore që do rekrutojnë student. Një grua për presidentin. Përgatitjet për presidentin e ri, Vali Leskaj në krahët e Ilir Metës. Policë francez do ruajnë kufit shqiptar për ta ndaluar azilantët. Francesca Jaçe jam natyre rezervuar, ja çfarë më kënaq. Atentati, aktori Michel Prela gënjeu 2 herë policin, kapet autori i plagosjes dhe bashkëpunëtori. Pista kryesore plagosja në 2010, 2 identitetet, 3 vite më parë dhunoje i çau fytyrën Njerkut. Barspajia sulmet drejtoja një kundërshtarit politik, jo Bashës. Gjyqi i Kolaverit, kosovari si më plagosën me snajper në burgun e Vajqarit. Eliminatoret e basketbollit botror 2019 mbahen në Tiranë. Ja ku jemi me titujt kryesor të shqiptarja.com, do të fillojmë menjëherë me gara Basha Selami. PD voton sot për kryetarin mes thirrjeve për bojkot. Demokratët votojnë për kreun e ri në të gjithë vendin. Grupimi anti-Basha kërkon pezullimin e garës. Paralemrimi Patozit, mos hyrë në atë dero trim. Bregu, luli i paaft për të menduar. Zëri Amerikës, Basha injoroi akuzat, fushatë mbyllur.
Të tjerë titujt shqiptare.com, si bëhet aplikimi për në universitet, sot afati fundit për Tiranën, procedura dhe afatet, AKP-f, afati deri në 28 korrik për të përzgjedhur 10 degët me të cilat do të konkuroni për në universitet. Plazhet Paroje mbytën 2 turistë të huaj në Ksamil dhe në Golem, shkon në 7 numrit të mbyturve në 6 ditë, dyshime se 15 vjeçarja ruse u godit nga një motoskaf. Qeveria e re, Xhafaj, ministri i brendshëm, konfirmimi vjen nga Franca. Deputeti shoqëron Bushatin në takimin me ministrin francez. Tahiri, s'do jem ministri i brendshëm. Lërat e fatit përfundojnë në gjykat tarifat e monitorimit të bigjozit nga privati. Reportazhi kur puna është dashuri rrëfehet shitsi i vogël i luleve. Tërmet 6.7 ballë në Greqi dhe Turqi, 2 të vdekur dhe 120 të plagosur. Ishin këto titujt kryesor të shqiptarja.com, do të vijojmë me të përditshme dita. Me titull kryesor, Tallava në PD, a do ndahet Partia Demokratike, çfarë do të ndodhë sot me Garën Basha Selami, a do të krijojë një lëvizje të re grupi Patozi Topalli, pse Lulzim Basha vazhdon të vijë rrotull nëpër Shqipëri përballë një grushti demokratësh, në përpjekje që t'i bindë se figura e plakut të vitit të ri është real dhe se herët avon, duke pritur tek Xhaku do të vinë dhe dhuratat e premtuara nga qielli. Punë në administrat MMSR janë 1343 pozicionet e lira, si të aplikoni për të përfituar një nga kuotat e praktikës 3 mujore në institucionet e administratës qendrore, asaj vendore dhe subjekteve të ndryshme të biznesit privat. Arben Duka, po të isha demokrat, do të votoja Bashën. Kush është aktori në botën e krimit që u plagos në Tiranë? Zbardhen detajet e ceremonisë së betimit i Ilir Metës. Në daljen e fundit si president, Bujar Nishani pranoi se nuk ka bërë diçka që të mbahet mend, por thjesht i ka shërbyer vendit. Faksimile si u korrigjua në enciklopedinë britanike Origjina e Skënderbeut. Ishin këto titujt kryesor të gazetës Dita, do të vijojmë me të përditshmen tema, me titull kryesor. Sot merr fund farsa, Basha çon drejt greminës së pakkthyeshme Partinë Demokratike. Andi Mustafaj, një histori e shkurtër mbi angazhimin dhe përpjekja për të përbaltur babain tim. Shpëtim Nazarko, tepsia e Ramës, aludimi i Mustafajt dhe pyetja e mikut Arban. Lorenz Vangjeli, Basha është prova, plaku i vitit të ri ekziston. Shenja dhe partneriteti strategjik Shqipëri-Turqi, shkëmbim energjie, jo më varësi nga tregu serb. Replikat Erion Braçe përplaset me panaritin kujtja dhat $49 milion, po Balileve 90 hektar në përmet. Vendimi gjykatës japi zyrtarisht aferën Cez, flet Romeo Kara, ky është vetëm fillimi. Zëri Amerikës nxin Lulzim Bashën, antena brenda familjes ku nati rilogarit lekët e kandidatëve pas debateve në shtyp. Si e varrosën të gjallë kutelin në burgjet komuniste, një histori makabre. Ishin këto titujt kryesor të temës, do të vijojmë me të përditshmen Mapo që kësaj here vjen në formatin Mapo Weekend. Me titull kryesor 10 ministri, 100 institucione e ja projekti për shtetin e vogël. Studimi në kulmin e i debati për reformën e administratës dhe institucioneve, 3 profesorë të Universitetit Evropian të Tiranës kanë përpiluar një studim për të sistemuar kullën e Babelit të administratës aktuale shqiptare me 19 ministri dhe më shumë se 600 institucione. Si rigrupohen qindra agjencit, drejtorit, shërbime, zyra, këshilla dhe autoritetet si pas policy paper të studiuesve të UET, profesor Arbia Galliu në Departamentin e Financës, Emion Brao dhe Roland Lam, i Departamenti i Shkencave Sociale. Ata shpjegojnë parimet e reformimit të administratës shqiptare dhe hapin një debat për këtë temë. Të tjerë tituj mbytën 2 turistë të huaj, 7 viktima në 6 ditë. Koha për shërbyesit civil, kritikët e Bashës, sot nuk votojmë, nuk njohim garë fars. Votimi që duhet prodhoj Bashën si lider konservator, modeli dhe alternativat. A ka më shumë se e tëra? Nishani i ki krye lartë ndërë që i vlejta popullit tim. Librat më të debatuar, 10 historitë që ndezën provokime në media, kopshtijet e Mones. Janë këto titujt kryesor të gazetës Mapo në formatin Mapo Weekend për ditën e sotme. Ne do të kalojmë tek Telegraf. Me titull kryesor punësimi hapen 1400 vende në Ministri e Institucione. Kryeministria dhe shumë dikastere e agjenci shtetërore shpallin mundësitë që të sapo diplomuarit të angazhohen me një program të posaçëm pranë administratës, kushtet për arsimin e lartë dhe nevojat specifike të tregut punës. Plazhet shtohet bilanci i viktimave. Tjetër rast tragjik në Bregdetin shqiptar, në Ksamil humbi jetën një adoleshente ruse e goditur nga një motor uji. Kreu i Federatës Shqiptare të Shpëtimit në ujë, Erdit Gega, vërtetuesit e plazhit sfidë për sigurinë e pushuesve. Mesazhi i fundit, Nishani mbyll mandatin, largohem krye lart nga presidenca, ja njerëzit që falenderon kreu i shtetit. Prioritetet e qeverisë, nismat e kryeministrit për 100 ditë e para nxisin debate mes qytetarëve, përgjigjet e Edi Ramës. Sot gara për kreun e PD-s, demokratët votojnë për drejtuesin e partisë, kundërshtarët e Bashës nuk marrin pjesë në proces. Ndryshimi i vendbanimit radhë të gjata në zyrat e gjendjes civile, Ministria e Brendshme të hapura edhe në fundjavë. Shqiptar, mos keni frikë nga identiteti juaj, një antar një vot si komedi politike. Ishin këto titujt kryesor të Telegrafit, do të kalojmë tek 55 për ditën e sotme.
Rama i shquar në Europë për azil kërkues dhe drogë, është titulli kryesor i 55-ës. Zgjedhjet në PD si leksion demokracie. Azil kërkuesit të dëbuar nga Rama përfaqësojnë qindra mijëra vota që munguan në kutitë e 25 qershorit. Prestigjozja Le Figaro, varfëria dhe korrupsioni i bën shqiptarët azil kërkuesit kryesor në Francë. Berisha, Rama shpalli 10 vakite në 100 ditëve të para. Financial Times, kultivuesit e kanabis në Shqipëri fituan 300 milion euro gjatë 2016-ës. Turqit e Ballkanit Perëndimor, reforma në drejtësi në Poloni demaskohet si puç qeveritar ndaj gjyqësorit, nder i madh për mua që i shërbeva popullit dhe vendit tim. Lutem që për të gjithë shqiptarët ketë bekime hyjnore për paqe dhe prosperitet. Janë këto titujt kryesor të 55-ës për ditën e sotme, ne do të kalojmë te Gazeta Sot. Me titull kryesor: Më një gusht, hapet rruga e arrestimeve VIP, hyn në fuqi kompetencat e SPAK dhe del jashtë loje Llalla. Prokurorit duhet të zhvendosin dosjet për zyrtarët. Ndërkombëtarët nisin përgatitjet për zbatimin e vettingut, mbërrin vëzhguesit e parë, monitorim ILTKP dhe DSIK. Izolohen ministra teknike, Edi Rama i përjashton nga takimet me ndërkombëtarët, Fatmir Xhafa i merr kompetencat Demirajt. Cia zbark prapa skenat jap se u prishën marrëdhëniet Shqipëri-Kinë, Enver Hoxha nis sulme ndaj aleatëve pas vdekjes së Mao Zedonit si i përzuri zyrtarët e Pekinit. Furtuna në administrat. Pezullohen pranimet në shërbimin civil, në shtator fillojnë procedurat e reja. Monika Kryemadhi braktis Metën në ceremoninë e betimit si president. Nuk pranon të marrë rolin e zonjës së parë. Për çajën të vjetrit e PD-s, Topalli braktis tubimin kundër Bashës, Bregu Bode Patozi dhe Mustafa i bukot zgjedhjeve. Pas zgjedhjeve, Basha nis furtunën në PD, rishikim të antarësisë dhe zëvendësim të gardës së vjetër në poste drejtuese. Shpërthen konflikti PS-LSI, Braçe përplaset me panaritim, Felaj sherr me cakën, Vasili akuzat Forta Ramos. Kërkohet një leadership i munguar, fundi i garës ose fillimi i tatpjetës për Partinë Demokratike, Skënderbeu përpara se të ishte i krishter ishte shqiptar. Ishin këto titujt kryesor të gazetës sot, do të kalojmë tek koha jon me titull kryesor: Turizëm me bilanc lufte. Papa Francesku bekon popullin shqiptar, uron presidentin Meta për detyrën, Bujar Nishani mban fjalimin e fundit, largohem nga presidenca krye lart. Gara në PD, demokratët votojnë sot kryetarin e ri, Astrid Patozi. Basha është një nga ne, nuk e shohim si armik. Shpresohen masat për azil kërkuesit, Franca dërgon policë në kufirin shqiptar. Erion Veliaj, Tirana është shndruar në një vend tërheqës për turistët. Petrit Vasili, prokuroria të hetoi tragjedit në Bregdetin shqiptar. Gjergj Fishta në gjyqin e Mustafa Nanos. Panuçi takon të rinj të duka shqiptarët gati për Kupat e Europës. Fundjava vjen me të nxehtin afrikan. Ishin këto titujt kryesor të koha jon, do të kalojmë tek rilindja demokratike me titull kryesor: Timonieri dorëzon kufit, policët francez do të kontrollojnë kufit tanë për emigrantët, turizmi i ferrit 8 të mbytur në një javë, Polo rrezikojmë rikthimin e vizave brenda 3 muajve, Rama shpall 10 mashtrimet e reja të 100 ditëve të para, propaganda në shifra biznesi, oligarku i ri shoqëron Ramën, zjarr masiv në malin e Dajtit, shkrumbohet pylli me pisha, një president dinjitoz, 27 vjet zgjedhje në PD, çfarë po bën bashkia në Tiranë? Për një PD fituese, sot demokratët zgjedhin kryetarin e PD-s me votimin 1 antar 1 vot, mbi 100.000 antar të PD-s janë ftuar në votim për të kontribuar në procesin e ringritjes së PD-s. Sistemi aktual zgjedhor stimulon blerjen e votës dhe manipulimet. Ishin këto titujt kryesor të rilindjes demokratike, do të kalojmë tek integrimi. Me titull kryesor mbyllet Festivali Botror i Jusit, Kedi Mehmetaj të udhëhequr nga vlerat e socialdemokracisë për një botë më të mirë. Mbi 500 politikanë të rinj nga 60 vende të ndryshme të botës falenderuan lëvizjen rinore për integrim, për mikpritjen dhe punën e jashtëzakonshme për integrimin e këtij festivali, për organizimin e këtij festivali. Papa Francesku shpresoi në angazhimin tuaj për të forcuar solidaritetin mes qytetarëve shqiptar. Flojda Kërpaçi ishte krenari dhe nder që ju patëm këtu, shpresoj Shqipërinë ta mbani në zemër. Koment: 3 gjëra që BE duhet i bëjë që të ketë rol gjeopolitik udhëheqës. Luan Rama, kohë turizmi, bilanc lufte, asnjë nga institucionet nuk reagon dhe nuk bën detyrën. Petrit Vasili, populli do t'ike, jo të bëj aleancë me kryeministrin. Silva Caka, 37 projekte të dorëzuara nga Bashkia e Kuçovës, 0 lek nga qeveria për investime. Ishin këto titujt kryesor të integrimit, do të kalojmë tek Panorama Sport. Me titull kryesor: Shiten Mervej dhe Aqua, Tirana fiton 510.000 euro. Klubi Bardheblu arrin akordin me kroatët e Osijekut për 2 mesfushorët afrikan. Reagon presidenti Refik Halili, do të firmosi marrëveshjen vetëm nëse mbajnë përqindjet kartonit, vendos të martën. Penaltia e Ronaldos dhe kokaina, ja fiksimet e trajnerit që do Partizani. Portieri, Enea Koliçi drejt Korçës, Kuksi i bën blokad. Pra paskena, ikën trajneri Kajratit, ja vë fajin Dajes. Koment: çfarë kërkoni më shumë nga futbolli? Bllokimi Vllaznia, ja si na mashtruan. Llogaria e klubit kryebashkiake denoncon, ju tregoj institucionin fantazëm. Basketbol, Ponari, viti i kthesës për kombëtaren.
Sadiku, unë si Ibra, do të shënoj 20 gola. Ancelotti bën dhurat Milanit Renato Sanchezin, Bernardeschi zyrtarisht një lojtar i Juves, Malkimi asnjë trajner angles fitues në 25 vite. Del kalendari, El Clasico luhet më 20 dhjetor. Ishin këto titujt kryesor të Panorama Sport, do të kalojmë dhe do ta mbyllim me Sport Express. Me titull kryesor, Rinis Avazi, Gega pason gjokon, para pak javësh dolën zëra për largimin e trajnerit kampion, i cili tashmë është pa kontratë dhe duket se te Kuksi po i bëjnë dalje. Edhe gjysma e skuadrës është në treg. Tirana, goditja e madhe, Merveja Aqua në Kroaci për gjysmë milion euro. Klubi Bardeblu ka arritur marrëveshjen me Osijekun, ku luan dhe Eros Grezda. Olain ka futbollit çek më lart, por besoj te Skënderbeu, fest e mungesa mendjet e mlada. Daja bën llogarit dhe në Çeki Skënderbeu mund të jetë pa disa lojtar, duke nisur nga Lila i pezulluar. Mici nuk shqetësohet, nuk i druhemi askujt, jemi grup fantastik. Trajnerët kombëtar e klube Made in Italy po funksionon. De Biasi është emblema e suksesit italian në Shqipëri, por rruga është e hapur më herët dhe tani Shqipëria duket si një Serie A në miniatur. Çështja Gea Sport, vllaznia denoncon kompaninë që i bllokoi llogarit. Flamurtari, kuqezin të kompletuar, Nezira dhe Alves qëndrojnë. Neymar quhet i larguar, Dybala me klauzol pro Barça. Angli, Antonio Conte, Diego Costa i pa dëshiruar që në janar. Kalendari, La Liga nis më 20 gusht, El Clasico në 20 dhjetor. Ishin këto titujt kryesor të gazetave për ditën e sotme. 104.000 antarë të Partisë Demokratike votojnë të shtunën për të zgjedhur kryetarin e ri, kundërshtarët e Baçës bojkotojnë procesin, aksioni politik vazhdon. Një tërmet i fuqishëm goditi Greqinë dhe Turqinë, 2 të vdekur e qindrat lënduar mes të plagosurve dhe 2 emigrantë shqiptarë, njëri në gjendje të rëndë. Arrestohet autori i plagosjes të riut në Tiranë, shënjestra e atentatit sapo ishte liruar nga burgu, i dënuar për plagosjen e një punonjësi policie. Tenderi i spitallit shkon në gjykatën administrative, kompania e renditur e dyta pa ditë Ministrinë e Zhvillimit Ekonomik nuk mbrojti interesin publik. Hashim Thaçi deklaron, ata që përdoren dhunë s'mund të drejtojnë institucionet, të hënën takimin me partitë për konstituimin e parlamentit, krijimin e qeverisë. Ishte gjithçka të nderuar teleshikues për këtë edicion të parë informativ në Vizion Plus për ditën e sotme. Lajmet e radhës në orën 13. Deri atëherë, bashkë më takofshim. Tani në treg, numri i ri i revistës Living. 236 faqe ku do të gjeni gjithçka. Të lundrosh në stilin ship and shore. Donika Mici, ishët e mi i mbajnë jetën time. Colin Griffin, si adoptova 2 fëmijë me sindromën Down. Ngjyrat e Monikës. Filluan pushim